Operatorët turistik, artistët dhe pronarët e shumë lounge apo lokaleve të natës kanë zhvilluar një protest pajisore në Lungomare pas vendimit për mbylljen e klubeve, lokaleve të natës dhe loungeve për shkak të shfrenimit të tyre dhe mos respektimit të masave të parandalimit të pandemisë së Covidit. Ata janë mbledhur për të kundërshtuar vendimin e qeverisë, pasi kjo prek drejt për drejt punën e tyre dhe të ardhurat ekonomike. Me banderolën Vlora proteston na linjën e shërbejmë. Ata kërkojnë të rreshin e qeverisë nga ky vendim i marrë më 20 korrik. Atëre ky akt i ri normativ që u njëjtëm dje, dëmton kryesisht të gjithë biznesin, jo vetëm në Lungomare, po gjithë biznesin që operon me turizmin. Dhe kryesisht lounge-et, baret, pubet, ajo pak jetë natës që e dini që në 2-3 orë operon, është në kaos edhe në blokim total. Janë të gjithë të prekopuar, sepse janë drejt falimentimit. Këtu në akt thuhet shprej mirë që në orën mbas orës 8 nuk do të ketë më muzikë, po ne deri në orën 9 jemi pothuajse mbyllur, sepse në Lungomare deri në orën 9 të paktën nuk ka biznes. Në orën 9 që fillon biznesi, këta thonë fike muzikën në orën 8, kështu që është e pamundur të bëhet biznes në këto kushte. Ndaj ne u mblodhëm të gjithë, u organizuam për të problem shumë jetik, për të cilin Vlora aq më tepër Vlora që vetëm një muaj ose 40 ditë të themi maksimumi shfrytëzon, i bie që po të bllokohet deri tani, përpara kemi një dimër shumë të madh, shtator, tetor, nëntor, deri në sezonin tjetër, i bie që të falmentojnë gjithë. Jam mbledhur sot që gjithë siç e shikoni shumica, por ka dhe të tjerë që po vinë sepse janë lajmëruar në momentet e fundit, të gjithë bizneset e Lungomares edhe më tutje që operojnë në këtë profil, pikërisht për të shprehur në mënyrë paqësore, brenda rregullave, në distancim të plot edhe me maska, këtë indinjat të tyre. Në fakt të tjerë që ju do të ndërmerrni pas kësaj proteste. Atë mbas kësaj proteste ne do i përcjellim të gjitha shqetësimet në mënyrë zyrtare pranë prefekturës, pranë bashkisë, pranë edhe vetë kryeministrit, pranë të gjithë institucioneve. Sot ishim dhe në polici që i njoftuam për të qenë sa më korrekt dhe sa më konform ligjit, që do bënim këtë lloj proteste shumë qytetare. Dhe më tej do vazhdojmë në këto hapa. Në qoftë se nuk kemi asnjë përgjigje, atëherë do bllokojnë të gjitha, jemi detyruar të bllokojnë të gjitha bizneset, edhe i ngelet qeverisë në dorë se çfarë do bëjmë me qindra dhe e mira familje. Në dijenin ton ne jemi munduar në maksimumin e mundshëm që të ruajmë distancat, kemi hequr karige nga hapësirat që ne kemi në shfrytëzim dhe kemi magazinuar nëpër magazinat tona. Stafet janë ngarkuar me gjitha këto kushtet e reja, me maska, dhe tani në vap ju e dini që është akoma ngarkesë madhe, me gjitha të, ne kemi ruajtur këto lloj distancimi, në ruajtjen sanitare dhe gjitha. Nuk dim që të ke ndodhur në një shkelje e kësaj forme. Tani, në djenin ton, ne nuk dim që muzika për hap virus. Nuk dim, jemi dakord që të vendosen disa regula përsa i përket zhurmës së tepër mbas mesnatës, por jo që muzika na sill ka virus. Kjo është çështja. Ne kemi rregulla të reja në mes të lojës. Çfarë do të thotë kjo për biznesin? Falimentim. Por edhe shkurt çfarë do të vazhdoi kështu, çfarë do të bënin nëse do nuk do të hiqet ky lloj bllokimi? Do të ketë përshkallëzim të protestës. E para njëherë do njoftojmë në mënyrë zyrtare të gjithë institucionet vendore, por edhe qendrore, dhe më mbas kemi rënë dakord që do mbyllen të gjitha bizneset sepse kështu nuk ecet dot përpara. Dhe atëherë në rast se si në çdo shtëpi, në çdo familje, që të gjithë jemi koshend, në rast se ne vendosim që të prishim shtëpinë, apo të shtojmë një dhomë, apo të investojmë në një dhomë gjumi, gjë e parë që ne bëjmë, nxjerrim lapsin, bëjmë llogarit, dhe në qoftë se ne xhepi na i pranon, atëherë ne i vjemi punës. Nuk mund të themi prishe shtëpinë ti pa të dal ku të dal, se i kemi apo si kemi lekët, s'ka problem. Unë di që në çdo vend të botës sot, e para bëhet llogaria financiare. Sepse siç është virusi i rrezikshëm në atë përqindshmërinë që ne e dimë sipas statistikave, dimë një statistikë tjetër që nga kriza ekonomike, nga varfëria, nga uria, vdesin shumë herë më shumë njerëz dhe nuk duam të vemi nga një katastrofë, sepse nuk po e mohojmë këtë situatë, po mundohemi të punojmë me sakrifica që të gjithë dhe të punojmë drejt. Nuk mund të shkojmë në një katastrofë akoma më ekstreme si që është uria dhe kriza ekonomike. Që na përfshin që të gjithë, jemi përfshin që na përfshin që të gjithë së bashku. Kryesisht bizneset tuaja janë ambient të hapur. Po, sidomos në Lungomare. Krahasimi me vende të ndryshme është që disa prej bizneseve, disa prej shteteve vijojnë që të funksionojnë normalisht. Së të paktën nga konsultimet që ju keni bërë, a është e rrezikshme, edhe pse ju jeni biznes, edhe nuk mund të jepni tamam këtë përgjigje, por
në lidhje me shtetet që keni pasur dhe keni parë. Çfarë mendoni, na ndikon kjo pjesa e të qenit biznese të hapura që mund të qëndroni, pra me orar të zgjatur? Për pjesën e bizneseve në ambiente të hapura, unë në çdo vend të botës kam të paktën në djenin time kam parë që operojnë dhe vazhdojnë të operojnë me rregullat e reja që janë vendosur. Ne jemi shumë të penalizuar nga situata. Tani gjithë fajtojmë qeverinë, por ajo duhet ta ndihmojë, jo të na penalizojë. Kjo është ajo kërkesa që ne kemi bërë vetë protestën e sot. Jo ne sa po përgatiteshmi që të punonim kundrejt masave që na ka kërkuar qeveria, por na penalizoi më shumë se ç'a po mendonim. Po muzika dhe policia shtrit e dera lokalit që i detyron njerëzit që largohen. Kjo nuk është pjesa jonë se si mund t'i kontrolloj policia lokalit, por njerëzit nuk duan që pin kafe dhe të shohin policin sy. Dhe pa dëgjuar asnjë lloj muzike në sfond faktën. Neve na ka penalizuar aq shumë kjo situatë saqë mendojmë që protestat duhet i bëjmë në të gjithë Shqipërinë. Ky është mesazhi im që duhet jepja dhe për këtë gjë. Rreth 80 subjekte preken në vlonë nga ky akt normativ, i vendosur nga qeveria për të parandaluar përhapjen e pandemisë së COVID-19. Ata parashtrojnë kërkesat për ndryshime në aktin normativ, ndërsa paralajmërojnë për shkallëzim të protestës. Artistët thonë se qeveria mund të marrë minimalisht parasysh suportimin e këtij sektori me përfshirje në paketën fiskale. Protestuesit shprehen se lokalet e natës në Vlorë vetëm një muaj punojnë, kurse gjithë pjesën tjetër të vitit jo. Jemi shumë të penalizuar nga situata, të gjithë fajsojmë qeverinë, por ajo duhet na ndihmojë, jo të na penalizojë. Kjo është kërkesa që po bëjmë në protestën e sotme. Mbyllja është falimentim për çdo biznes në të gjithë Shqipërinë. Ky akt i ri normativ dëmton jo vetëm biznesin në lungomare, por gjithë turizmin, kryesisht lounge-et, pubet. Ajo pakjet e natës që në 2-3 orë operon është në kaos. Në orën 9 që fillon biznesi këtë thon mbyllje, aq më tepër Vlora që vetëm një muaj shfrytëzon. Jemi të gjithë duke shprehur në mënyrë paqësore këtë indignat, tha një protestues tjetër. Tani akti normativ i qeverisë, para punës është i pakuptueshëm, e dyta për çdo artist performues dhe neve që jetojmë këtë punë është vdekje prurës, sepse të flas nga vetja ime, un kam 3 fëmijë dhe jetoj me rrogën e gruas dhe me çfarë performoj un gjatë stinës së verës, sepse neve kemi pothuajse 70-80% të gjithë eventeve vjetore i kemi gjatë periudhës kori-gusht. Nëse neve na mbyllin në këtë periudhë, i bie që ne deri vitin tjetër në këtë periudhë ne jemi pa punë, pa bukë, pa nuk e di si nëse do qëndrojë akti normativ në fuqi e parë punës, duke u nisur dhe në Tiranë artistët po krijojnë një organizat që të regjistrojnë të gjithë performuesit dhe punëtorët e kësaj fushe dhe ti paraqesi një kërkesë qeverisë për plotësimin të paktën e minimumit jetik, nuk po pretendojmë që të... Pra të merrni të ashtu quajtur pagën e luftës, le të themi. Pagën e luftës ose 80% të paktën të asaj kashes, po themi që do të krijonim gjatë këtyre 2 muajve, sepse neve gjatë periudhës së verës normalisht faturojmë mesatarisht, po themi, 7 deri në 10 milion lekë të vjetra, që presupozohet që janë diku te 600-700 mijë lekë vjetore, domethënë që i ndajmë gjatë vitit. Më kupton, kështu që duke llogaritur këtë i bie një pak luftë siç morën të tjerët 40 mijë lekë në muaj të marrim edhe neve normalisht. Neve kemi dalë sot, jemi mbledhur gjithë këtu për kuar të drejta tona, gjë e cila na është pezulluar dhe na është shequr e drejta e ushtrimit ton, profesionit ton me cilën mbajnë familjet. Në një mënyrë tepër barbare, ku nuk ka logjikën e dur, që pas orës 8, Covidi qarkullon. Para orës 8, Covidi nuk qarkullon. Kërkojmë urgjentisht nga Zoti Kryeminist nga qeveria, që përfaqëson, të anulloj në mënyrë urgjente këtë akt normativ. Sepse ka dëmtuar shumë biznese, shumë familje shqiptare, që të gjithë ne përfitojmë, edhe presin këto 2 muaj të sezonin turistik. Desha të shtoj edhe diçka që neve vlonjatët me vështirësinë më të madhe i sollëm ata pak turista që na erdhën dhe tani neve po i dëshpërojmë duke abuzuar me këto gjëra që po na ndodhin, nuk e di. Jemi shumë të revoltuar, shumë të shqetësuar me këto ligje që po na nxjerr ky kryeminist. Na dëmtoi vërtet shumë si neve, si lokale, si domethënë të gjitha bizneset e kësaj fushe, në një kohë që ishte
piku, si i thonë, sepse sa po filloj. Edhe na duket dhe shumë normale, domethënë në një situatë të tillë të vështirë të merret ky akt normativ. Dhe nuk e dim si do vej deri në fund. Çfarë pretendoni dhe çfarë mendoni që do të bëni nëse nuk merren parasysh kërkesat tuaja? Për këtë nuk di çfarë të them, por mendoj që është një dëm goxha i madh si për ne DJ-t, si për artistat, si për lokalet e jetës së natës, por edhe shumë biznese tjera që varen arkeologjia dhe stafet dhe punëtorët edhe të gjithë me radhë. Dhe unë i botës të DJ-ve, profesion i lirë, apeli që kam për qeverinë, të ulet me këmbë në tokë, nuk priten gjërat me sopat, gjej një zgjidhje optimale për të gjithë. Ne jemi halkë e fundit e zinxhirit sepse janë përfaqësues të biznesit ata të cilët u takon të marrin dhe vendime ndoshta për vazhdimin e kësaj proteste modeste sot. Po duhet gjej një zgjidhje optimale. Jo ndryshimi rregullave, sepse jemi politikë, ne jemi në fakt real, ne prekemi, cënojmë direkt, po jo vetëm ne, po edhe qeveria, se me çfarë i paguajnë këta taksa? Me një llogari lapse letër kështu është e vërteta. Ne të vërtetën po themi, asnjë gjë tjetër. Qeveria mori vendimin më 20 korrik që hapja lounge-eve, pubeve, lokaleve të natës në këtë kohë që vendi po përballet me shifrat larta të prekurish me Covid, do të zhobitet me 3 milion lekë dhe një vit pezullim. Kurse muzika pas orës 20 në gjithë mjediset e shërbimeve të çfarëdo lloji ndalohet dhe nëse vendimi nuk zbatohet, subjekti zhobitet me 1 milion lekë dhe 6 muaj pezullim. Shoqata e bareve cilëson këtë vendim absurd, duke shtuar se vatra e virusit nuk janë baret dhe klubet, por spitalet Covid. Kurse kryeministri Edi Rama ishte kundërpërgjigjur duke theksuar se ato nuk janë lejuar asnjë ditë të zhvillojnë aktivitetin. Tyre. Ata gjithashtu zhvilluan protesta në Tiranë, prej dy ditësh para kryeministrisë kundër këtij vendimi, ku u vënë në hetim 5 organizatorët.